Non li fa il microfono a te. Perché c'è se duhet apet një gjykatë në Konstitucë. Po e ndërprerin në Konstitucë të shtetit. Po është çështje e vendimore të gjykatës së Konstitucës. Gjykata speciale a traktor vetëm krimet, po mendoj edhe krimet ekonomike. Po punë përfundon më tash, ndoshta nuk ndodhen se vjen gjykata. Po është çështje që negocohet tash, nuk është ndodhen tash.